Me Vlan Shaba ishte i ftuar së fundi në një emision me Bieta Sulon, ku diskutuan ndikimi i vihrës dhe virit në marrëdhëniet në çift. Me Vlani u shpre se nuk është keq që gruaja të bëj punët e shtëpisë dhe të ndihmoj vihrën. Për të qenë në hap me showbizin vendur, bëni subscribe kanalin BIS. I pyetur nga Bieta nëse do të dëshironte të jetonte në të njëjtën shtëpi me prindrit pas martesës, me Vlani pranoi që po. Unë besoj që nëna dhe babai janë gjëja më e shtrenjtë në jetë, kështu që përderisa ndenjëm aq vite me ta dhe na rritën, si ti braktisim tani. Ka shumë raste kur vajzat vën kushte për të mos jetuar në të njëjtën shtëpi me virrën që në fillimet e njohjes. Nuk bën kjo, u shpreh ai.